Përshëndetje të ndërruar sonja dhe zotrinj, uroj mirësardhje në këtë edicion informativ në Radio Televizionin Adrianet. Periferia e qytetit të Durrësit, veçanërisht zona e Shkënetës, vuan mungesën e theksuar të infrastrukturës, pavarësisht premtimeve të shumta. Një nga elementët që kurrë nuk gjeti zgjidhje është edhe kolektori i ujrave të zeza. Qindra e qindra familje banojnë pranë tij dhe çdo ditë përballen me atë vatër të hapur ndotje dhe infeksionesh. Kolektorit i shtohen edhe mbetjet urbane që në mungesë të kazaneve hidhen aty. Ndërkohë tashmë banorët atje kanë humbur shpresën se gjendja do të ndryshojë. Mes përmes i Shkënetës, ku tashmë banojnë një numër i konsiderueshëm banorësh, kalon ky kolektor i madh i shkarkimit të ujrave të zeza, i cili është kthyer në një vatër të madhe ndotëse në tërë periferinë e qytetit. Shikimi i kujdo vritet nga mbeturinat që dekompozohen në ujrat e kanalit dhe aromës së keqe që shpërhapet në teren, duke helmuar ajrin që thithin në çdo sekondë banorët, duke përfshirë edhe fëmijët. Premtimet sipas banorëve kanë qenë të shpeshta, por vatra e lumrave të kanalit dhe ujrat e zeza nuk u hoqën kurrë dhe me sa duket as nuk do të zhduken. Sa familje jeni ju më përafërsi këtu? Janë më 2000-3000 familje që janë këtë territor këtu afër janë. Çdi çka tam. Ju çdo mëngjes zgjoheni me këto plera, kanali po në të njëjtën gjendje gjithmonë. 15 një shtu, ka si ka marrë një shtu, është një shtu, po e lam, se do vdese një shtu do ngele, edhe kja. Banorët theksojnë se tashmë është bërë e pamundur të jetosh në këtë zonë, duke qënë të ndërgjegjshëm shumë se sa pasoja të rënda i ka sjell kjo situatë e tillë. Mungesa e theksuar e kazanëve të mbeturinave ka bërë që mos të kenë rrugë zgjedhje tjetër veç se t'i flakin këto në anë të kanalit, duke përhapur kështu infeksione të shumta në të gjithë zonën. Tranzicioni i gjatë i ka goditur rënd e kurudat shqiptare, aj sa sot udhëtimi me tren është një ndërmarje shumë e rrezikshme, por përmjaft banorë të zonave të varfra rurale, treni vazhdon të mbetet alternativa e vetme, pavarësisht rrezikut që paraqesin shinat e amortizuara, po ashtu edhe të dëmtuara, njerëzit e përdorin trenin. Ndonse rastet e aksidenteve nuk kanë qenë të pakta, investimet për rehabilitimin e rrjetit kanë munguar plotësisht. Është tashmë fakt se gjendja e kurudhave në vendin tonë është tepër e rëndë. Kjo situatë është përkeqësuar vit pas viti, duke arritur në këtë gjendje ku e kurudhat shqiptare janë sot. Që për 25 vitesh, ndërhyrjet për të riparuar diçka në linjët e kurudhore kanë qenë të papërfillshme. Traversat mbi të cilat vendosen shinat tashmë janë krejtë të kalbura, ndërkohë që mjedisi anash linjave e kurudhore nuk mirëmbahet, duke të dhënë përshtypjen se treni është duke kaluar përmes një xhungle. Megjithatë, problemi kryesor janë shinat, të cilat kanë rënë prej edhe grabitjeve për skrap. Ndonse tërësisht jashtë çdo kushti të sigurimit teknik, trenat e udhëtarëve lëvizin mbi këto shina dhe rreziku për aksidente është i madh. Nuk kanë munguar rastet kur trenat kanë dalë edhe nga shinat, por fatmirësisht për shkak të shpejtësisë së ulët nuk ka patur viktima. E kurudha tonë sot janë në gjendje tepër skandaloze. Në hymi më uthëm me tren, në gjithë të ndedhe dhe nuk kena sigurimi i fjallë, nuk kena sigurimi për jetën në ratë parë, sepse treni shkon në levizit gati për më potu. Kjo është gjendje e kurudhës shqiptare. Cep Shqipërisë për tush. Sepse kjo s'ka asë i lojë sigurie. Uthëm me tren, se zënë e onë gjithmonë uthëm me tren, sepse këtë vend kena në më afrëna. Por kjo është tepër skandaloze. Shinat e djegme, vërvitet treni sa mi i krami i tjetër, së mi qenë në mi janë një detare që për të pa dalë këtë detë. Në këto vite, tranzicioni, hekurudhat kanë betur sektori më i harruar i ekonomisë. Ato kanë ardhur gjithnjë duke u zvëgluar, ajsa sot duket se treni pashkon drejt zhdukjes. Gjendja ekonomike detyron një pjesë të popullsisë që të vazhdoj të përdor trenat, ndonë se mënyra se si ata udhtojnë sot nuk i ngjan as pak një treni të vërtetë. Një
Një person i arrestuar dhe sekuestrimi 2 kg marijuane ishte rezultati i operacionit policor Kroi i Madh në qytetin e Krujës. Hetimet e kryera bën që uniformat blu të ndërhyjnë për arrestimin në një shtetasi i cili prodhonte dhe shpërndante drogë në zonën e Krujës. Ndërkohë në pronësi të tij ka rezultuar edhe një parcel toke fshehur me spyllit në një prej fshatrave të zonës ku ishin mbjell 180 rrëmbim narkotike. Efektivet e policisë së shtetit në Kruj kanë arrestuar një person, ndërkohë që kanë sekuestruar edhe 2 kg lëndë narkotike të llojit marijuan. Njëkohësisht, hetimet e kryera kanë zbuluar edhe një parcel të mbjellë me 180 rrëmbim narkotike në fshatin Kroj Madh, e cila i përkiste shtetasit të arrestuar. Pikërisht, fshati Kroj Madh i dha edhe emrin operacionit policor. Uniformat blu pas disa ditësh hetimesh konkretizuan operacionin Kroj Madh. Shtetasit Mustafa Kani ju gjetën 2 kg marijuan në banesën e tij në qytetin e Krujës, aty u gjetë edhe një peshore elektronike, gjë që dëshmonte për veprimtarinë e tij në shpërndarjen e lëndës narkotike. Ndërkohë, paralelisht me kontrollin e banesën e tij, uniformat blu ishin drejtuar edhe në një pyll pranë fshatit Kroj i Madh, ku u zbulua edhe një parcel me 180 rrëmbim narkotike. Pranë parcelës u gjetë një armë automatike që shtetasi i arrestuar e mbante pa leje dhe e përdorte për të ruajtur drogën e mbjellë. Burimet zyrtare policore bëjnë të ditur se ndaj shtetasit Mustafa Kani tani rëndojnë akuzat e kultivimit të bimëve narkotike, të prodhimit dhe shitjes së lëndës narkotike dhe të armëmbajtjes pa leje. Skuadra Teuta e basket e Durrësit, ndonse nuk ka mundur të fitojë në Tiranë përballë ekipit kryeqytetas, ka zhvilluar një lojë të mirë duke qenë kështu një augur i mirë për ndeshjet e ardhshme të kampionatit kombëtar të basketbollit. Përballja me Tiranën ishte edhe ndeshja e parë e sezonit të ri. Teuta e basket e Durrësit tani luan në kategori superiore mes ekipeve më të mira të basketbollit shqiptar. Djemtë e ekipit Teuta Basket të Durrësit kanë nisur aventurën e tyre të gjatë dhe të lodhshme duke zhvilluar ndeshjen e parë të kampionatit kombëtar të basketbollit. Kjo përballje e parë i çoi ata në Tiranë ku përballen me ekipin kryeqytetas. Këtë sezon Teuta Basket është pjesë e kategorisë superiore ku do të luajë mes më të mirëve të basketbollit shqiptar. Ndeshja ndaj Tiranës u zhvillua e fortë dhe me rivalitet, ku herë kryesonte Tirana e herë Teuta Basket. Perioda e parë e ndeshjes u mbyll me rezultatin 21-20 për Tiranën, por djemtë e Durrësit rikuperuan në periodën e dytë. Ata luajtën me më tepër vendosmëri duke mbyllur periodën e dytë dhe gjithë pjesën e parë në avantazh me rezultatin 38-35. Pas pushimit, Tirana e rriti disi nivelin e lojës duke krijuar një epërsi të lehtë ndaj Teuta Basket. Pas tre periodave të para, Tirana kryesonte me rezultatin 55-48, ndërkohë që duke përfshirë edhe periodën e fundit, kryeqytetasit e fituan ndeshjen me rezultatin 80-74. Pavarësisht rezultatit, kjo ishte vetëm ndeshja e parë e sezonit dhe ekipi Durrësak tregoi cilësi në lojën e tij, gjë që e theksoi dhe trajneri Xhelal Kalaja. Ne mund të them vetëm atë që ne kemi bërë një ndeshje shumë dinjitoze, duke demonstruar atë mangësi që kena, sepse nuk kena një rol pesh-pesh. Megjithatë unë jam shumë i kënaqur nga skuadra. Kanë demonstruar që janë duke rrit nga ditë në ditë, duke zbatuar ato rregulla që ne bëjmë në stërvitje, si e përgatisim ndeshjen, si punojmë gjatë gjithë javës. Andaj është e qartë, Tirana është ekip nën kampion, eksperienca, momente decisive të nezin, e kanë vendosë episodis të ndë, 2-3 gabimet vogla që me kohat o sistemohen, ajustohen, që që besoj se jenë në rrugë të marë. Që në ndeshjen e parë Teuta Basket ka treguar se e meriton të jetë me skuadrave më të mira në kategorinë superiore të kampionatit kombëtar të basketbollit. Kjo ndeshje e parë, pavarësisht shumbjes së ngushtë, është një augur i mirë se djemtë e Durrësit do t'i përballojnë me sukses sfidat e këtij sezoni. Si çdo të diele dhe sot, besimtarët e Krishterit janë drejtuar kishave të qytetit ku kanë marrë pjesë në meshat e zhvilluara. Besimtarët ortodoks këtë të diel janë kushtuar rëndësisë që ka solidariteti njerëzor. Sipas mësimeve të apostull Pavlit, përmes solidaritetit njeriu arrin të zbulojë botën e tij të vërtet shpirtërore. Ndërkohë besimtarët e Krishterë katolik në këtë të diel kremtojnë ditën e Shën Franceskut, një prej shenjtorëve më të veçantë, i cili ia dedikoi gjithë jetën e tij për pjekjeve për të ndihmuar të pamundurit. Këtë të diel, besimtarët ortodoks sjellin në mendje dhe reflektojnë mbi solidaritetin njerëzor. Besimi është një ndërthurje midis perceptimit teorik dhe zbatimit apo përjetimit praktik.
Pikërisht nisur nga ky fakt, apostull Pavli, si një nga mendimtarët e mëdhenj të besimit të krishterë, i nxit besimtarët e kishave të ndryshme dhe në rastin konkret, besimtarët e krishterë në Korinth të zhvillojnë dhe të praktikojnë lëmoshën dhe ndihmën për besimtarët apo personat e tjerë. Kështu për apostull Pavlin, dhënja apo ofrimi i të mirave materiale apo financiare është një veprim i cili tregon respektin dhe dashurinë për personat e tjerë dhe kur ky veprim e ka zanafillën në një nxitje apo ndërgjegjësim të plot. Madje ky veprim është një ndërthurje midis ofrimit dhe përfitimit. Kështu për apostull Pavlin, veprimi nuk mbetet i njëanshëm, por i dyanshëm, pavarësisht se falënderimin apo mirënjohjen nuk ta kthen ai që po përfiton nga ofrimi yt. Kështu në këtë qëndrim, apostulli nuk e kufizon ofrimin dhe përfitimin brenda kufinjve të ngushtë dhe të drejtë për drejtë. Për atë është rëndësishme që njerëzit të krijojnë një solidaritet, i cili, duke dalë nga kornizat e ngushta dhe direkte, merë më tepër frymë dhe i nxit që të japin duke patur si gjykatës, mirënjohës dhe pikë referimi Perëndin e gjithë ditur dhe të drejtë. Sigurisht, apostull Pavli e di se qenia njerëzore në praktikimin e solidaritetit vuan nga dy element, keqardhja ose shqetësimi dhe shtrëngimi. Kështu për apostull Pavlin, solidariteti kërkon gëzim dhe jo dhimbje, që po ofron duke pakësuar diçka nga të mirat e tua materiale, dhe e dyta të jetë pa shtrëngim, pra njeriu të mos presë imponim apo ndikimin e faktorëve të ndryshëm. Në këtë mënyrë, ofrimi bëhet me gëzim, pasi me të mirat e tua materiale ofron gëzimin në njerëzit e tjerë dhe së dyti, me të qënurit dorëhapur bën të mundur që mungesa e tjetrit të tejkalohet dhe ata të gëzojnë. Gjithashtu, solidariteti është një rast për njeriun që zbuloj element të rëndësishëm dhe pozitiv që gjenden brenda tij dhe këto zbulohen kur njeriu krijon marrëdhënie të ndjeshme, të prekshme dhe të dukshme me personat e tjerë. Ndërko, besimtarët e krishterë katolik përkujtojnë sot veprën dhe kontributin e madh të themeluesit të urdhërit franciskan Shën Francesku të Asizit. Francesco Bernardone lindi në Asizit e Italisë në vitin 1181. Përpjekja më e madhe e tij ishte të jetonte disi në ymtësi sipas shëmbëltyrës së Jezu Krishtit. Ishte një udhëtim i tij në Romë ai që i ndryshoi jetën. Ai pa atje të varfrit duke ju përkushtuar pikërisht përpjekjeve për t'i ndihmuar ata. Këto përpjekje bën që ai të ndërmarrë udhëtime të ndryshme dhe kjo është arsyeja themelore pse më pas urdhëri franciskan u shpërnda në të gjithë globin. Në vitin 1219 ai shkoi deri në Egjipt për të biseduar me sultanin me qëllimin për t'i dhënë fund luftës dhe kryqëzatave. Shën Francesku udhëtoi edhe në Tunizi, Spanjë dhe në vende të tjera të rajonit. Kudo ku shkoi, ai predikoi shpëtimin përmes besimit tek Jezu Krishti, u lut dhe ndihmoi në përmirësimin e jetesës së të varfërve. Ai vetë dhe urdhëri franciskan që nga themelimi i tij u betuan të heqin dorë nga luksi i kësaj bote materialiste. Jo më kot, më 13 mars të vitit 2013, kardinali Jorge Mario Bergoglio, teksa u zgjodh pap, vendosi të marrë emrin e Francesku, duke u quajtur Papa Francesku. Ky emër u zgjodh prej tij pikërisht në nder të Shën Francesku dhe të veprës së tij të madhe në ndihmë të të pamundurve. Partia Demokratike vijon të kërkoj largimin e ministrit të brëndshëm Sajmir Tahiri dhe hetimin e ti për përfshiri në linjat e trafiku të drogës. Në një deklarat për mediat, kreu i Departamenti të Rendit dhe Sigurisë dhe Partin Demokratike Enkele Idalibeja e ka theksuar se kushërin të ministri Tahiri që dyshohen për trafik droge, kanë lidhje të ngushta edhe me drejtuesit e policisë kufitare në Vlorë. Si pas Alibeja, vetëm largimi i ti me njëherë shëmi hap rrug drejtësis dhe heq njollën e turpit, korupcionit dhe inkriminimit me të cilën narkoministri ka ndotur punën e policisë shtetit. Ushurinte Sajmir Tahirit, abilajt që jetoheshin për trafik droge, dhe që policia një mirë për aktivitetin e tyre në Vlore me gjerë, po vazhdojnë të forcojnë lidhjet me pikat kyçet kalimit kufirit. Këtu, kemi Mojsi Habilaj, ushuriri i preferuar i Tahirit, në një lidhjet ngusht, bashkëpunimi me kreun e policisë kufitare në dhërmi. Pikërisht në dhërmi, aty ku si pas dëshmisë oficerit të lartë antidrogës Zagani, banda e drogës
magazinon malin dhe bën gati për ta nisur në Itali. Por siç dëshmojnë këto foto, kreu I policisë kufitare në dhërmi Sokol Bode nuk ka prioritet hetimin e trafikut të drogës, sepse në fakt është vënë në shërbim të tyre. Ja tek festojnë së bashku, kreu I kufirit të dhërmiut me Habilajt, arritjet në biznesin kriminal. Doli pa fund për drogën dhe për shefin e madhë në Tiranë. Oficeri Bode e ka marrë mesazhin. Ai nuk mund të hetoj kushuririn trafikant të ministrit të brendshëm. Nuk mund të prek Habilajt që ndajnë makinën me Sajmir Tahirin. Është provuar publikisht tani më dhe ka pohuar me gojën e vetë edhe Tahiri, se makina e tij që shërben si mbrojtje, si garanci e imunitet, është në dispozicion të Habilajve, kur ata kanë punë me drogën, e më pas në dispozicion të Sajmirit, kur ai shkon me pushime. Kjo aferë kriminale, ky skandal I padëgjuar më parë, tashmë është ndërkombëtarizuar. Mediat italiane kanë pasqyruar akuzat tronditëse që rëndojnë ndaj narkoministrit të brendshëm shqiptar. Prokurorët italian të antimafias janë vënë në alarm për volumin e madh të drogës që po kalon nga Shqipëria drejt vendit fqinj. Por narkoministri, zoti AA003GB, bën krenar Edi Ramën me gjithë të bëma. Prej 33 ditësh, ai është ministri I brendshëm më I diskredituar në faqen e rruzullit. Njeriu që favorizon bandat e drogës, nxit krimin dhe I inkriminon policinë. Çdo ditë në detyrë e narkoministrit është një ditë më shumë në kalendarin e krimit dhe të drogës. Vetëm largimi I tij I menjëhershëm I hap rrugë drejtësisë. Heq njollën e turpit, korrupsionit dhe inkriminimit, me të cilën narkoministri ka ndotur punën, përpjekjet dhe sakrificat e mira efektivave të policisë së shtetit. Partia Demokratike përmes deputetit Roland Keta ka denoncuar përpjekjen e ministrit të Shëndetësisë Ilir Beqa për të ndryshuar kuadrin ligjor, për të lejuar më pas edhe importimin e medikamenteve që nuk qarkullojnë në vendet e Bashkimit Evropian. Edi Rama dhe Ilir Beqa po kërkojnë të heqin pikërisht 79 ligjit që shërben si garanci për ilaçet që hyjnë në vendin ton, ka deklaruar Keta, duke theksuar se kjo do t'i hapë portat ilaçeve të dyshimta e të skaduara, duke vënë në rrezik jetën e pacientëve. Ministria Shëndetësisë do të mbahet mend si ministri që hapi portën e ilaçeve të dyshimta e të skaduara duke vënë në rrezik jetën e pacientëve, por duhet duke ndërtuar gjithashtu një biznes me fitime marramense për miqtë e tij dhe Edi Ramës. Një vit më parë futi duart në sigurinë e medikamenteve për t'i hapur rrugë klientelistëve qeveritare përmes modifikimit që I bëri tendit me urdhën e tij. Pas kësaj, ne pamë se në spitalet tona plasën skandalet e ilaçeve me origjinë të dyshimtë, që paguheshin shtrenjtë nga qytetarët dhe nuk ishin efektiv. Sot, këtë shmenduri, këtë kaos, mungesë kontrolli e sigurie për medikamentet, ministri kërkon ta sankcionoj me ligj. Qeveria dhe Ministria e Shëndetësisë po kërkojnë të heqin pikërisht atë nëntë të ligjit që I shërben si garanci për ilaçet që hyjnë në vendin tonë, duke hapur rrugë importit, vetëm e vetë që biznesi I miqve të klientelës të lëzojë, pa marrë në konsiderat shëndetin e qytetarëve. Ligji aktual nuk lejon futjen e një medikamenti që nuk ka qarkulluar të paktën 2 vjet në vendet e Bashkimit Evropian. Pas vendimit për të strehuar një numër refugjatësh sirian, ka nisur edhe puna për përgatitjen e infrastrukturës pritëse. Fillimisht do të jenë dy zona në Gjirokastër ku do të ndërtohen kampet e pritjes së refugjantëve. Ndërkohë qytetarët atje shprehen mbështetje të vendimit për t'i ndihmuar sirianët që I largohen vendit të tyre të përfshirë nga lufta, ndonse mendojnë se njëri prej kampeve nuk duhet ndërtuar në pistën e aeroportit të Gjirokastrës.
Pas daljes lajmi për pritjen e refugjatëve nga Siria se do të ketë kampe pritje edhe në Gjirokastër, ne pyetëm një grup qytetarë se çfarë mendonin për këtë rast. Ata u shprehën se ishin dakord të ndihmoheshin njerëzit në nevojë dhe se miratonin këtë vendim të qeverisë. Në lidhje me përforjen e vendeve të përcaktuara, ku midis të tjerash ishte edhe aeroporti Gjirokastrës, kishte pohime pro dhe kundër për shfrytëzimin e aeroportit si qendër pritjeje, pasi ky i fundi duhet të jetë në gjendje gatishmërie për çdo lloj emergjence. Por bëritja e refugjatëve në Gjirokastër duhet të monitorohet dhe të mbahet në vëzhgim të përhershëm, pasi që në mesin e refugjatëve shpesh infiltrojnë dhe elemente terroristë që synojnë destabilizimin e vendeve ku shkelin. Vendimi qeverisë është shumë i drejtë. Shumë. Ne jemi dakord që të ketë ulje. Por në rast se kemi një ulje emergjente, çfarë do të bëjmë me këtë refugjat? Që i lejojnë që të dhanë vendim qeveria që të vinë refugjatët. Këta që strehojnë, e një mendim shumë i mirë. Sepse ata këto vinë nga lufta, edhe është nana njerëzore, këto në... Mendim shumë i drejtë. Në qytetin e Burelit ka dalë në qarkullim antologjia e poezisë Matiane e titulluar Udhëtim në Pranverë. Poeti Hamdi Hysuka, i cili punoi për krimin e antologjisë, ka përzgjedhur poezi nga 52 autorë të ndryshëm Matian, poezi këto që i përkansin viteve të tranzicionit dhe të cilat trajtojnë pikërisht problemet më të mpreta të shoqërisë në këto vite ndryshimesh të pafundme. Doli nga shtypi dhe është në qarkullim antologjia e poezisë Matiane, titulluar Udhëtare me Pranverën. Janë 52 autorë, 20 prej të cileve autore femra, që kanë botuar e botojnë vëllime poetike. Përzgjedhja bazuar në vlera autorësh, talent dhe përvojë poetike, gjithë përfshirëse, është bërë nga poeti Hamdi Hysuka. Pjesëmarrësit në këtë antologji kanë mosha të ndryshme, por ai që i bashkon është Mati. Antologjia e poezisë Matiane vjen para lexuesit e natyrshme e qetësuar artistikisht. Brenda vargjeve të saj shfaqet realiteti bashkëkohor, kur harmonizohen jeta e përditshme, puna, familja, morali, marrëdhëniet shoqërore, kurbeti, integrimi, ëndrat, shpresat e kurbetqarëve, të trashëgimtarëve të tyre, prindërve e tjerë. Ajo që shihet në këtë përzgjedhje të poeteve të Matit është se krahas njëri tjetrit krijojnë e botojnë breza poetësh që nga të para viteve 90 e deri te brezat më të rinj me prirje dhe formim të ndryshëm. Botimi i kësaj antologjie të titulluar Udhëtare me Pranverën me autor Matian ka dhe qëllimin e madh, nderimin dhe vazhdimsinë e penës së poetit të parë të letërsisë shqipe, Pjetër Budit, para rendës i rilindjes son kombëtare. Shqiptarve në Maqedoni u shtohet edhe një parti tjetër politike. Nisma për themelimin e saj është marrë nga Gëzim Ostreni së bashku me një grup të pakënaqurisht të tjerë nga Bashkimi Demokratik për Integrim. Në vitin 2001, Gëzim Ostreni dhe Ali Ahmeti, aktualisht kryetari Bashkimi Demokratik për Integrim, ishin bashkë në krye të ushtrisë çlirimtare kombëtare, por mosmarrëveshjet çuan në ndarjen e tyre përfundimtare. Ostreni teksa ka lajmëruar partinë më të re të shqiptarëve, theksoi se do të përpiqej për zbatimin e plotë të marrëveshjes së Ohrit. Spektrit politik shqiptar në Maqedoni i është shtuar edhe një parti tjetër, e krijuar nga të larguarit nga Bashkimi Demokratik për Integrim. Nismën për krijimin e kësaj force të re politike, të quajtur Partia Uniteti, e ka prezantuar Gëzim Ostreni, një prej ish bashkëpunëtorëve më të afërt të kryetarit të Bashkimit Demokratik për Integrim, Ali Ahmeti. Në vitin 2001, Gëzim Ostreni bashkë me Ali Ahmetin kanë qenë pjesë e shtabit drejtues të ushtrisë çlirimtare kombëtare. Por ka disa kohë tashmë që marrëdhëniet mes tyre janë acaruar, gjë që ka sjell edhe largimin e Ostrenit nga Bashkimi Demokratik për Integrim. Por është situata në të cilën kalon Maqedonia tani, ajo që më së shumti ka diktuar këtë lëvizje të re politike.
Bashkimi Demokratik për Integrim është përfshirë në një koalicion të fort me Partinë Demokratike të Unitetit Kombëtar Maqedonas, që drejtohet nga kryeministri aktual Nikola Gruevski. Skandalet e shumta për qeverisin e Gruevskit bën që në vend të shpallën zgjedhjet e parakoshme, të cilat me shumë gjasa Gruevski ka për t'i humbur, e bashkë me të do të humbë edhe Bashkimi Demokratik për Integrim. Gjatë prezantimit të nismës, Gëzim Ostreni, i cili pritet të zgjidhet në kryet e partijës Uniteti pas organizimit të strukturave të saj, tha se në qendër të programit të partijës së re do të jetë zbatimi pik për pik i marrëveshjes së Ohrit, për t'ju dhënë shqiptarëve të drejtën e komunitetit shtetëformues në Maqedoni. Partia e re do të ketë edhe një deputet në Parlamentin Maqedonas, pasi deputeti Zulfi Adili, deri tani pjesë e Bashkimit Demokratik për Integrim, I është bashkuar forcës më të re politike të shqiptarëve në Maqedoni. Kalojmë tani te kronikat e përgatitura nga Telebani, televizioni rajonit të Puljas në Itali. Vendimi i Bashkisë së Banit për të mos lejuar lëvizjen e automjeteve në disa prej rrugëve të qytetit nuk është pritur mirë nga banorët. Ata theksojnë se kjo pengon aktivitetin e tyre të përditshëm, por autoritetet kanë bërë të ditur se projekti nuk do të ndryshojë, ndonse qarkullimi i automjeteve mund të lejohet në orare të veçanta. Bashkia e Barit ka mëse një vit që ka nisur zbatimin e një projekti ambicioz për blokimin e qarkullimit automjeteve në një pjesë të rrugëve të qytetit, veçanërisht në lagjet e vjetra të tij. Gjatë verës, të gjitha rrugët në lagjen ku ndodhet edhe godina e Bashkisë së Barit u kthyen në rrugë vetëm për këmbësorët. Ndërkohë, plani i bërë publik parashikon që në mënyrë graduale edhe një numër tjetër rrugësh të kthehen në rrugë vetëm për këmbësorët. Por kjo ka sjellë edhe reagimin e publikut, të bizneseve dhe të banorëve që kanë shtëpitë e tyre në rrugët ku është ndaluar qarkullimi i automjeteve. Ata kundështojnë një vendim të tillë, duke theksuar se kjo i pengon në aktivitetin e tyre të përditshëm. Madje, ata kanë krijuar edhe grupime për t'u përfaqësuar përballë autoriteteve për të bërë të ditur qëndrimin e tyre. Në një rast, një grup banorësh i janë drejtuar edhe gjykatës për të kërkuar deklarimin të pavlefshëm të një vendimi të tillë. Megjithatë, pranë Bashkisë së Barit mësohet se projekti synon të ndihmojë në zhvillimin e qytetit dhe në tërheqjen e vizitorëve, ndërkohë që rrit edhe cilësinë e ajrit. Por pas këtij kundërshtimi disi të papritur për autoritetet vendore, projekti mund edhe të rishikohet me qëllimin që bllokimi i qarkullimit të mos jetë i përhershëm, por vetëm në orare të caktuara. Komisioneri I Lartë I Kombeve të Bashkuara për të drejtat e njeriut e ka quajtur krim lufte bombardimin e spitalit në Kunduz të Afganistanit. Ngjarja është tragjike, pafarshme dhe ndoshta edhe kriminale, ka deklaruar Zeitra Zeid Al Hussein. Organizata humanitare Mjekët pa Kufin kanë kërkuar hetim të plotë ngjarjes dhe identifikimin e përgjegjësve. Kunduzi kontrollohet nga talebanët, ndërkohë që forcat qeveritare afgane dhe Shtetet e Bashkuara janë duke luftuar për ta marrë atë. Donë se Shtetet e Bashkuara kanë njoftuar fillimin e një hetimi të plot për sulmet ajrore që lanë 19 persona të vdekur në një spital në Kunduz të Afganistanit, thirrjet për të dënuar përgjegjësit nuk kanë munguar. Bombardimi është quajtur deri edhe krim lufte dhe krim kundër njerëzimit. Sipas të gjitha gjasave, sulmi është kryer nga avionet amerikan që ndihmonin forcat qeveritare afgane për të rimarr kontrollin e qytetit Kunduz, I cili tashmë është në dorë të talebanëve. Nga sulmi mbi spital, I cili menaxhohet nga organizata ndërkombëtare humanitare Mjekët pa Kufi, u vranë 19 persona, mjek e pacient, përfshirë këtu edhe 3 fëmijë. Ngjarja është tragjike, e pafalshme dhe me shumë mundësi edhe kriminale, deklaroi komisioneri I lartë I Kombeve të Bashkuara për të drejtat e njeriut, Zeid Raad Zeid Al Hussein. Ai ka kërkuar një hetim të thellë dhe transparent. Ndërkohë, organizata Mjekët pa Kufi në një deklaratë të sajën ka theksuar se sulmi mbi spital përbën një shkelje të rëndë të së drejtës ndërkombëtare humanitare. Presidenti Amerikan Barack Obama ka shprehur ngushëllimet e tij për vdekjet përmes një deklarate të shtëpisë së bardhë, ku shtonte se Departamenti I Mbrojtjes kishte nisur një hetim të imësishëm e do të priteshin rezultatet e tij para se të jepi gjykimi përfundimtar për rrethanat e kësaj ngjarje.
Të ndërruar teleshikues, këtu e kemi përfunduar këtë edicion informativ. Ju kujtojmë se televizionin Adrianet mund ta ndiqni në paketën kablore të qytetit të Durrësit në kanalin 38, si dhe në atë të zonës së Planshit në kanalin me numër 1. Ndërkohë televizioni Adrianet mund të ndiqet edhe në paketën Apcom dhe në paketën Tring Digital Toksor. Në të njëjtën kohë me anë të një antene të thjeshtë ju mund të na ndiqni krejtësisht falas edhe në kanalet 24 dhe 44. Ju kujtojmë edhe faqen tonë zyrtare në internet adrianet.tv ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Aty do të gjeni edhe opsionin për të parë televizionin Adrianet Live në internet kudo në botë. Ndërkohë, për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin tonë të telefonit 052 901 224. Faleminderit të gjithëve për vëmendjen e kushtuar, ndajemi këtu bashkë shikim të këndshëm programacionit në vijim. Ju takofshim.